këtë vit, prodhimi i zarzavateve ka qenë i mbar në fushën e Maliqit. Petrita Golli, fermer nga fshati Vashmi, ka mbledhur rreth 4 dynim tok vetëm me speca. Prej vitesh ai kultivon specin dhe ka arritur të siguroje edhe tregun. Por sipas tij problematike mbetet çmimi. Ai ka zgjedhur pikërisht këtë produkt buqësor, duke mos u përhapur në kultura të tjera. Mbjell specin që kam pak mashu dhe qepën. Speci pak a shumë do një që i kujdes, do vaditje dhe disa punime, do më thënë do shumë ushim. Specin pak se sa po filloj vilja, është pak më lartë. Sa vjen pasaj bie dhe qyteti ha shtrejnët, ne e shesim shumë lirë. Do më thënë, nuk se di ku pengohet funksionimi i tregut. Speci në përgjithësi tashi, neve i konkurojmë, si themi, sepse nuk ajo zona bregdetare që është më ngrohtë e ka mbaruar atë prodhimin e fillon prodhimin pak më vonë dhe neve shesim. Pak a shumë ka fitim tashi. Më vonë neve pengojmë prapë se na del ajo se e prodhojnë më mirë ata. Ka fitim. Ka fitim. Ja, unë dije pothuajse vola gjysmë. Erdhi një tregtar nga Tirana e mori i pëlqevi shumë. Pak a shumë e kam të zgjidhur se mbill këtë lloj produkti. Kurse për produktet e tjera, është e vështirë shumë. Arben Dulelari, drejtori i drejtorisë së buqësisë dhe mbrojtjes së konsumatorit, shprehet se fermerët të cilët kanë kohë që kultivojnë specin, për ta tregu është i zgjidhur pasi kanë arritur në marrëveshje. Ndërkohë, problematike mbetet tregu për fermerët e rinj. Fermerët që kultivojnë spec kanë traditë dhe janë të pak në numër krahasuar me numrin e përgjithshëm fermerëve. Por këta fermeri që kultivojnë specin kanë arritur të sigurojnë të lidhin marrëveshje me tregtarë të ndryshëm nga qytetet ndryshëm të vendit dhe bien dakord për çmimin dhe sasinë. Nga konsultat që kemi bërë me fermerët rezulton që fitimi për një dylym të mbjell me kulturën e specit arrin nga 500.000 deri në 1 milion lekë të vjetra. Prodhimin e kanë të garantuar në shitje. Kurse fermerët e rinj që kërkojnë të mbjellin ato e kanë çik të vështirë sepse duhet të ish në marrëveshje me tregtarët. Në fushën e Maliqit janë mbjellur rreth 200 hektar tokë me spec, një bim kjo barishtore dhe që kryesisht mbillen nga fermerët për konsum vetjak. Dulelari bën me dije se rreth 50 hektar tokë përdoren për t'u tregtuar.